E qe. Po da që... Pra, u kuptua që Europiani është më i bukur, flasim pak për... Më kjo është i bukur. Për mo, da thash, unë i kam patë gjitha gjë. Për politikën, flasim pak për politikën. Tani, Partia Demokratike ka një moment rëndësishëm. Gjykata vendosë që vullën ja jep Zotit Berisha. Po. Rekurs nga në gjykatë lartë, thotë Zotit Basha, reagojnë ndërkombëtarët fuqishëm për të thënë që Berisha është non grata për sëri e për sërisin Amerikanët. Londra thot rëzon gjithë shka që a i pretendon për të thënë që për sëri është non grata. Tani, gjithë këtë moment si është, e ndimon opozitën në këtë moment apo jo? Unë abstragoj punën non gratës. Unë kam gjykuar gjithnjë që Berisha nuk është më i vlefshëm për opozitën, s'ka rëndësi kjo grata apo non grata. Kjo është një çështje e tij personale, duhet i dilë për Zot vetë. Kështu që ndaq Berisha, ndaq dhe Basha, me thënë drejtë, edhe vazhdon në këtë Basha. Gjykoj unë që nuk bëjnë më për opozitën alternativë, sepse është një gjë e provuar. Kanë kalu dhe pushtetin dhe opozitin 30 vjetë edhe po kur t'i afron po t'njëtën pjatë, qytetarit sigurisht nuk është ma njëta gusto. Duhet opozitin, duhet përdoj alternativa tjera dhe duhet gjej një formull bashkimi për qark një projekti politik. Projekti për t'u bashku në basë një personi nuk vlenë ma. Kjo është ideja ime, basë. Ta shi të vim ke kjo. Bënë shumë mirë që ja dhamë vullën Berishës, sepse ati ti takon. Sepse aje është grupi më i madhë dhe këto janë regullat më elementare në demokraci. Edhe këtu është bërë mirë. Sigurisht që është bërë mirë dhe për opozitën se u skjarun të sa gjërë. Ta shi njerëzit që kanë dejtë aty në dërmjet një kam këne, një herë këtu, një herë atje, duhet qartësohen. Qofë se do të shkojnë me grupi më i madhë, duhet jenë sinqertë në këtë mes. Po shkojnë atje me gjithë defektet që ka aje, me gjithë probleme ka aje. Po duhet të aqartësojnë që fusha politike të thjesohet. Zoti Basha, unë nuk e kuptoj se qëfar kërkën më të që rekurse të bëtë. Që kujtë, shka më logikë që t'ja rikëthejnë vullën këtit, ja rikëthejnë. Po që ja rikëthejnë do të asë partina, asë votat, asë njerëzit. Po deshën të bënë një rrugë të re politike dhe të pavarë, duhet bënë një partijë si gjithjerë, si që kemi bënë, me thëmë drejtë. Unë besoj që në PD-ja jam shumë më i vjetër se sa Basha e themeluese dhe vjen një ditë që thot populli, që thot populli, thot në një fshat që s'të dëgjojnë, largo. Largo. Edhe Basha në qofë se dënë të mërët me politikë, ta kryoj vetë politikë. Ta thosh me gjithë se ka humë shumë shansë që ju afru në mënyrë shumë luksose, duhet bëjë gjë në vetë. Basha me ato kolegët që ka. Duhet bëjë gjën e vetë, me vullë, me firë, me ide, sa do marën fillim i grush, vota, dy grush, nuk arën si, për nuk mund ka ca virën më, për qarë kësajt ide, që ne ishim me vullën, që do me thëmë vullën, vullën e adhën ati që kishë shumit, edhe bënë shumë mirë. Bites unë shtujem dhe më te, Berishën ato duhet të nëzirën edhe nga i izolimi, pse, po për kryojmë një mitë kotë, të shi, sigura shumë, hajde ma që, deputet si gjithë tjerët, ka grupin e vetë atje parlamentar, ta drejtoj, do marri ajë sa meriton. Unë nuk besoj më, dhe po mundohemi të bëjmë një grup tjetër, paralel opozitar, që do jemi rival, se nuk ndajmë të njëjtë atë ide. Edhe s'ka kuptim që të pa. Rival me pëdën? Po, s'në kuptim e rivalitet, rivalitet nuk do thënë këndushtar. E qartë, e kuptim. Ta thash, ne na puqin, janë 2-3 gjëra kërësore që nga puqin, me gjithë, makar dhe me Berishën. Lufta kundër Partijës Socialiste, kundër kësaj qeverijet korruptume, kundër Edi Rama si personaj. Ja ke pas kemi disa pika gogjatë rëndësishme që nga puqin. Po në ndajnë qëmë gjëra tjera. Dhe atërës kemi pëse hymë të gjithë ne, se thonë, hajde puqin, që dhe me thonë puqin. Të puqin kemi qene. Unë kam i denë që për të marë më shumë vota, sigurisht që duhet kryo dhe grupe tjera, ato që s'kanë më ke beri.